Zoja Gjoni, përshëndetje nga studio lajmeve e MSN. Përshëndetje. Si parashikohet vjoj situata e motit, a do të vjojnë rreshtet e shiut dhe të dëborës dhe cila do të jenë zonat më të prekura? Çfarë parashikohet? Atëherë, presim që përgjatë pasdites së sotme, rreshtet me intensitet të vazhdojnë kryesisht në qarqet e Veriut dhe të Shqipërisë mesme, pra problematik do të ngelen Tirana, Elbasani, Shkodra, Kuksi, pasi rreshtet me intensitet përgjatë pasdites së sotme, duke qenë se edhe gjatë ditëve të fundit kemi pasur rreshtje, presim që të sjellin edhe rritje të niveleve të lumenjve, siç është Ishmi dhe Shkumbini, të cilat mund të ngelen problematik për pasditën e sotme. Në veri, në lindje dhe në juglindje të vendit, ashtu siç ka nisur në mëngjesin e sotëm rreshtjet e dëborës, do të vazhdojnë edhe përgjatë kësaj pasditje. Dhe për ditën e nesërme presim që të kemi ndërprerje në rreshjeve përveç pjesës së juglindjes, e cila do të vazhdojë me rreshjet e dëborës. Problematik ndoshta për pasditën e sotme i duhet vend theksi që në qarqet Tiranë, Elbasan, Fier, Berat, Korçë, Vlorë dhe Gjirokastër duhet patur kujdes pasi mund të kemi problematika në zonat urbane nga përmbytjet urbane që mund shkaktohen në këto qendra për shkak të rreshjeve me intensitet. Ndërsa për ditën e nesërme presim që të kemi një qetësim të situatës pasi ndërpriten në rreshjet dhe do të vazhdojnë në formën e dëborës vetëm në pjesën e juglindjes. Problematika në ditët në vazhdim do të ngelet përsa i përket temperaturave të ulta, pasi duke filluar që nga dita e nesërme do të kemi një rënje të temperaturave të ndjeshme dhe e cila do të shoqërohet me ngrica dhe problemet që mund shkaktoj në akset rrugore, e cila do të jetë edhe përgjatë ditës së hënë dhe ditës së martë. E kuptoj. Ndërkaq përpara kemi Shkurtin dhe Marsin. Si është parashikuar të vijojë situata dhe si është cilësuar ky dimër në krahasim me vitet e shkuara? Nëse i referohemi këtyre dy muajve, dhjetori dhe janari kanë qenë muaj të ngrohtë me përjashtim të javës së dytë të janarit dhe këtyre 2-3 ditëve që po shkaktojnë këto problemet me temperaturat e ulta dhe me dëborën, nuk i konsiderojmë si muaj të ftohtë. Presim që situata e kësaj jave, fillimi i Shkurtit, të hyjë me temperaturat të ngrohta dhe jo minimale, ekstreme apo nën zero, që shkaktojnë problematika. Pasi kjo masë ftohtë e cila ndodhet mbi territorin tonë përgjatë këtyre 3-4 ditëve, do t'i lërë vendin një masë të ngrohtë e cila do të sjellë pasdites së mërkurë ngritjen e temperaturave sërish dhe do jemi me temperatura relativisht më të ngrohta. Temperaturat më të ulta i presim t'i kemi ditën e hënë, të cilat në zonat malore presim që të regjistrojnë deri në minus 10 gradë Celsius. Zonja Gjoni, të falenderoj për informacionet. Faleminderit juve.